Sot, prostici para la imrova, memu është Ilda Muagjiri. Hajde Ilda, që do t'ju ndimojmë të gjithë, të gjithë juve që keni pritni një fëmi, apo keni planta pritni një fëmi. Pra Ilda për ndryshe mban një pintim këto. Dhe Ilda, faleminderit që na ke ardh. Ilda, vazhdon me ushtru. Ilda, filloj me vëngro trupin, vazhdon me leviz. E di që me keni shkru, mirë po, në para se me fillu ushtrimet, ju vazhdo një bëni levizjen, diri sa na fillojmë ushtrimet. Është një gjë shumë e rëndësishme që ju duhet ta dini. Nëse ti ke qenë aktive edhe para se me mbetë 7 zonë, ti mundesh me vazhdo të njëjtën ritëm, mirë po, dush me pas kujdes me disa ushtrime që tash duhet i ceki gjatë levizjeve që ekzekutojmë. Levizjen e parë që dojmë e bo është levizja squat, që edhe ju mundeni me ekzekutu nëse jeni 7 zonë, lirisht ekzekutojmë levizjen squat. Ilda, hajdi pak magneza mërë. Okej, vendosi durt para, ullu poshtë, ashtë. Nëse ti je 7 zonë, dush me pas frimarjen, shumë, ma shumë kujdes, se na që jena vetë. Pra, une, Ilda, beba, jena duke bërë levizjet bashkë me ju në fit me Getten. Ashtu. Liro frimen. Edhe një. Mirë, vazhdojmë vend. Ilda, këta u ka unë. E vazhdojmë të njëtën. Mirë po. Sumo squat. Hajde, të me thënë sumo është kur largojmë gjojt ashtu. Një, ashtu. Ami durët. Ashtu. Nëse ti keni partner, mundesh me ekzekutu me partnerin bashkë, sepse partneri duhet me të ndimu ty, që ti me pas ma letë. Edhe, vazhdo Ilda, vazhdo. Dhe me thënë, nëse ti ki partnerin, edhe nuk je sigurt a je tu ekzekutu levizjen, mirë, mirë është ti mban durët, edhe ti ekzekutan levizjen. Mirë, mirë është Ilda, falindire, vazhdojmë. Hajde. Me thënë, ushtrimin squat, lirisht e ekzekutan. Cilin ushtrim nuk duesh me ekzekutu, vazhdo Ilda veç bënë atë levizje, është ushtrimi jump squat. Jo, asë një herë mëse ekzekuta. Nëse jesht në zonë, është fjalla. Mirë, vazhdoj me ushtrimin lunges, apo zgjatje para mbrapa. Vazhdoj me djathën, shko para. Shtyjë mbrapa. Ashtu. Frymën Ilda, a i të marë frymë? Ni, veç djathën jetë. Hajde, veç e djatha. Ashtu. Hajde. Ashtu. Ta me thanë mundesh me ekzekutu. Nuk lejohet, da me thanë, me bo levizjet me shkëputje. Edhe një Ilda, hajde, hajde, edhe një. Ma bo një thamë, se mbladhë shumë. Mirë. Tha gjitë, mëse mbladhë shumë, se udhëtova, se ka alë prej Gjakovës. Qa është të? Merë frymi të nalë. Ashtë. Është shumë e rëndësishme, kur ti ndjesh mirë, të i bo levizjet, normal që edhe beba po ndjetë shumë mirë. Edhe mundohë që gjatë gjithë kohës me full bebës. Mirë. Hajde, ushtrim, koment jetë Ilda, njëtin hap. Okej, nëse nuk e ke balancimin, lirisht prova Ilda edhe për shamëll që mi ju demonstru, edhe me dur mbel, nështa, do me thonë mundesh me pasë ma letë, e provën ti në cilën pozit e ke ma letë. Mirë, lirisht, kur gjojtë bebës nuk i banë nëse banë këtë levizja. Vëtëm qka kënoj që të hullat atë. Opa, oke, mjaftan. Mirë. Okej, pak për durë përpunojmë. Ashtë. Për ndryshe, Ilda është mujnë e tëtë, edhe normal këtu shqetë mirë,
edhe bëna levizje. Pra nuk i merë në dyrna që nuk i nevojitem, po në dyrna që i nevojitem për bebën edhe për veti, nuk shton pesh jashtë normales, edhe ka shumë alet më ndihmë u rikthy në formë. Kështu që kujdes. Hajde. Lartë, kra, nalë, shtri krat, alo, nama nalë, poshtë, hajde nalë, levizë me kamë, poshtë, lartë, poshtë, lartë, hajde me tempo ma shpejt, shka vish nalë, një, ashtë, dy, ma shpejt, ma shpejt, hajde ilë ma shpejt, hajde ilë që o bo, hajde ma mbra pa ilë, ashtë. Ok, shkojmë për para ilë, njëjtë, ashtë, shka mrapa, alo ma mrapa, mirë, hapi kratë, baj kratë të hapën, ashtë, vazhdojmë pra ushtrimin tjetër, kratë të hapën, poshtë, lartë, poshtë, lartë, poshtë, lartë, poshtë, lartë, edhe një, hajde shpejt, shkojmë tepo, një, ashtë, hop, hajde ilë mosunal, mosunal, bravo, që ashtu se kemi motivu edhe adin sa qika tjera, që ashtu, okej, ullu ilë poshtë, mirë, të me thanë, krejt këto shtrime ti mundesh me ekzekutu në shpe, këna mi shty, dhe me thanë, jashtë, shtyj, hop, jashtë, ashtë. Dhe me thanë, me forcen e durve, i shtyjnë kam të anash, ashtë. Hajde shpejt, shko shpejt, ma shpejt, bravo, qajo, qashtë, shtyj, bravo, hop, hop, edhe dy, edhe një, okej, nash. Hajde ilë, hajde! Ashtë. Okej, shko dur para, shpinën pak, para, thej, ashtë. Hajde, puna me shpinë, ullu pak ma poshtë, qashtë. Dhe me thonë jena të punu për pjesën e shpinës, ashtë, bravo. E di se shumë, se e kom provu se tri lindje vetë, i lënë dytin. Pra, kur je shtatë zonë, zakonisht mas shtatë zonë nësë këtë probleme me shpinë, kështu që nëse ti vazhdojnë edhe i bënë këto ushtrime, që nësë atë pitë regojnë, disa nga ushtrime, ti mundësh nësë me pas asë një problem. A edhe një? Okej. Gati, hajde shkoj me rëtullimin e durve nalë, shkoj nalë, hajde një, anën tjetër, shpejt, hop, shko, poshtë, ashtu, ajde, DJ, mosu tëtë se beba, beba, ashtu kësui dhe beba, ajde, poshtë, tjetra, edhe një, ilë ma shpejt, hajde ilë, tjetra, hajde, që ashtu mosu nalë, bravo, poshtë, ashtu, okej, mirë, okej, ilë da këna mullë poshtë, këna mullë poshtë, okej, ullu poshtë, ashtë, si kam të tonë, veçkojmë pak ma mbrapa, ashtë, që me pas ekranin, edhe këna me bo uren, ullu poshtë, ashtë, liresht poshtë, po edhe ngritësht naltë, hajde i naltë, qashtë, ullu poshtë, bravo, shko naltë, poshtë, nalt, posht, nalt, posht, ashtu, bravo, edhe një ilda, rinalt il, rinalt, okej, hapi kënd, edhe mbyllit, hajtë t'jashmen, ashtu, ashtu, ri, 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 po, tash, të rritë ku qatë ku je, vetëm këta jashtë këna mi apon, okej, po, nalt, hajde, gati, shko nalë, hajde, ashtu, vazhdo, 2, 3, bravo, hajde, 4,
pas, ma shpejt pas, shpejt. Hop, 2, plon, 3, 4, edhe një ajda, 5, mirë. Okej. Ashtu. A je mirë? Mirë shumë. Okej, qëm nalë? A që është vetë? Ja. Po normal që qohë. Shumë mirë. Pra, mundene. A e kuptu që mundeni krejt me ekzekutu? Vetëm nuk mundem me kërcy. Gjam nuk banë. Okej? Okay. Hajde, shkojmë squat. Hop. Sumo. Me njerë sumo. Ullo squat. Sumo. Dhe me thonë, ngritim në ishnallë, shko, squat, sumo, qashtë, prapë, hajde ilë, hape, edhe nja, hape, mirë, e di që janë të të ndenës kamtë, po nuk është problem, mund është mi ekzekutu levizet, heq pa problem. Okej, ndami durtë. Në me thënë, ti mundesh në shpi me umbajt, dikon, ose mundesh me partner. Me thënë, këna me ekzekutu mrapa. Që të kamen, okej? Okay? Hajtë, qashtë. Ashtë. Bravo, une për të mbaj, hajde. Ashtë. Edhe nja. Kamen tjetër. Hajde. Ashtë. Me thënë ti mundesh, vetëm koncentrosh për atë muskull që i na të punu edhe ti ekzekutan ushtrimin pa problem. E fundit? Ashtë. Kër jemi, të me thënë vetë e dyta, apo vetë i dyte, jo, edhe ti dush me pas kujdes të kripa, mes me konsumu shumë krip, sepse atë e mushesh me oj ma shumë, kështë që kujdes me kripen. Merë frimë nalë, dyraj e poshtë, edhe nja, dyraj e poshtë. Okej, këna me punu biceps, ilë t'i mandur kështo, bënë biceps, ashtë. Më në thanë, partneri mundet mi umdimu, ti mundesh edhe pa partner, mirë po, nëse ti dënë me ekzekutu bashkë me partnerin, unë e bëj triceps, ilë da bënë biceps. Unë e peshtyj, i lapë të rheq në altë. Mirë? Ashtë. Edhe ndrojmë rolet. Hajtë tash, unë e bëj biceps, i lapën triceps, i shtynë. Qashtë. Hajtë, shtyj e poshtë. Qa për del tricepsi? Su mbulluar. Hajtë, bravo. Edhe dy. Edhe një i. Bravo! Merë frimë nalë, edhe shkojmë me zgjati trupit. Okej, Ila, mende se kamen për para. Ashton, janë shumë të rëndësishme zgjatjet, se të bëjnë edhe mundi mirë, mas ushtrimeve, edhe nuk e hup fleksibilitetin e muskujve. Shko poshtë, prej kësaj pozita, shko nalë. Ka dole, ashtë, shtriu lartë, okej, poshtë, ullu pak ma shumë, ashtë, merë fri me undë, lira me gojë, afraje, okej, edhe kamen tjetër, a je miril? Shumë. Ashtë, hajde poshtë, hajde shko nalë, dorën tjetër, ashtë, mirë dorën tjetër, nalë, me epri me unë, liraj me gojë, shko poshtë, kemi, afraje, shko në pozitën sumo squat, ashtë, Ullu poshtë.
edhe munda me ndje krejt mrençmet, me thonë muskujt posht, ashtë, sepse ty të bënë më fort të kur ke fundin pra me linë beben. Shkojmë lartë, shko anash vish pak, ashtë, hajtë anën tjetër, shumë mirë, para, shko para, shko mbrapa, liraje. Edhe një nalë. Mberë frymë. Liraje. Pra, këto ishin disa nga levizjet që ne ju demonstrum. Ju, kujdes, ka dal ka dale, munden e me ekzekutu levizjet. Edhe nëse, me thonë, një shtatë zane apo ke frikë, nëse ti ndihesh mirë, lirisht mundesh me ekzekutu këto levizje. Unë ju përshëndes, e falenderojmë Ilden, e urojmë një lindje, na sill një bebush me shumë fat. E ju mos u ndalni duke na shikuar, sepse ne s'ndalemi me surpriza. Miropafshim!